Forcat të shumta policie kanë rrethuar mëngjesin e sotëm zonën e 5 Majit në Tiranë, pasi disa qytetarë po protestojnë kundër prishjes së banesave të tyre. Banorët e zonës I kanë zënë rrugën fadromave të IKMT-s për të bllokuar procesin e shembjeve në kuadër të procesit të rindërtimit. Burimet bëjnë me dije se disa nga banorët janë shoqëruar nga policia pasi kundërshtuan shembjen në shtëpive. Disa banorë kundërshtuan shembjen e banesave të tyre pasi nuk janë dakordsuar me marrveshjen që kanë bërë bashkin, të cilën e cilësojnë si të njanshme. Banorët me herët ishin lajmëruar për prishjen e objekteve, ndërsa sot ishte afati I fundit që ata të lironin banesat. Shumica e banorëve që janë prekur nga projekti I lagjes së re të 5 Majit, janë dakordsuar me herët dhe kanë filluar në shkrimin e marrveshjeve me bashkinë e Tiranës, për të pajisur me shtëpi sipas VKM-së së miratuar nga qeveria në shtator të vitit 2021, nëpërmjet procesit të kompensimit përmes shkëmbimit. Thank you.